Tashë një kohë janë rritur dukshëm çmimet për gjobat në trafik, por pavarësisht kësaj, ende është numri madh i personave që nuk respektojnë rregullat dhe kufizimet e shpejtësisë. Vetëm në muajin që shkoi janë shqiptuar mbi 6000 gjoba, prej të cilave disa dhe kanë mbetur pa patent shofer. Policia Rajonale Ferizajt ka ndërmarrë një serë aktivitetesh në parandalim të aksidenteve në komunikacion. Gjatë javës që lëm pas nga data 27 maj deri me 2 qershor të vitit 2024 ka shqiptuar 1.448 gjoba kundërvojse, ndërsa ka hequr 17 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtje me të rënda në komunikacion. Ndërsa janë raportuar edhe 29 aksidente të komunikacionit, 14 aksidente me lëndime, ndërsa janë lënduar 23 persona dhe 15 aksidente me dëme materiale. Ndërsa, nëse i referohemi muajt që lam pas muaj maj, Policia Rajonale Ferizajt ka shqiptuar 6.313 gjoba kundërvojse, ndërsa ka hequr edhe 98 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtje në komunikacion me të rënda. Këto janë përpjekjet e vazhdueshme të Policisë Rajonale Ferizajt që të mos kemi aksidente në komunikacion. Vlen të ceket se edhe gjatë muajit maj nuk kemi asnjë aksident fatal. Prej janarit të vitit 2024 deri më tani kur po raportojmë, nuk kemi asnjë aksident me fatalitet. Megjithse gjobat po jepen për të rritur vetëdijen e shoferve, zëdhënësi policisë ka treguar se është e vetmja mënyrë që parandalon aksidentet. Me ligjin e ri të komunikacionit, edhe kundërvojtjet në komunikacion kanë ndryshuar në lidhje me çmimin. Kemi gjoba që parashihen, gjobat larta që parashihen në komunikacion për shkak të kundërvojtjes në komunikacion, ndërsa parashihet edhe heqje patentë shoferit për muaj caktuar, varësisht për kundërvojtjeve që shkaktojnë në komunikacion. Janë këto përpjekjet policisë që përmes gjobave nuk është qëllimi që ti gjobisim qytetarët, por përmes tyre të parandalohet aksidentet në komunikacion, sidomos atyre me fatalitet. Ne flasim për rajonin e Ferizajt, efekti është arrit, sigurisht që në fillim të ligjit të ri të komunikacionit rrugur, ceka më herët se që nga 1 janari në Policinë Rajonale të Ferizajt nuk kemi asnjë aksident me fatalitet. Kjo është një objektiv i arritur i Policisë Rajonale të Ferizajt dhe po bëjmë përpjekje që përmes gjobave, përmes identifikimit të kundërvojtjeve në komunikacion të parandalojmë aksidentet në komunikacion. Gjatë kësaj kohe janë shqiptuar edhe 355 gjoba që përveç dënimit për kundërvajtje, vozitësit kanë marrë edhe pikë negative.